الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين فلندرويم الله لفد بلوت من ديهما أتتسلت كريها البيبرة ميرا لدرويم صلوات وسلامة بتدربوار نتي تفندت محمد عليه الصلاة والسلام me familja në ti të ndërshme, me shokët e ti fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj falenderojmë vëllezrit të cilët janë bërë sebeb për këtë mexhlis dhe e lutim Allahun subhanahu wa taala që ashtu siç na ka tubuar të gjithëve këtu në këtë vend, të na tubojë edhe në xhenetin Firdaus. Amin. Vëllezër të ndërshëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte zakon prej doave që i bënte, do të thonë zakonisht pejgamberi alayhi salatu wassalam, ishte një dua shumë me rëndësi, të cilën secili musliman duhet ta dinë. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam e kishte zakon që të lutej dhe të thoshte: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqni ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqni ijtinabahu. Që do të thotë, o Zoti im, më mundëso që ta shoh të vërtetën ashtu siç është dhe më mundëso që ta pasoj atë. Dhe më mundëso që ta shoh të kotën ashtu siç është dhe më mundëso që të largohem prej saj. Kjo dua është me rëndësi të madhe. Kjo dua është me rëndësi të madhe dhe secili besimtar duhet që ta di këtë dua. Ta përsëritim edhe një herë, do të thonë: O Allah, më mundëso që ta shoh të vërtetën si të vërtetë dhe më mundëso që ta pasoj atë. Dhe më mundëso që ta shoh të kotën si të kotë dhe më mundëso që të largohem prej saj, të distancohem prej të kotës. Prej mësimeve që nxjerrim prej kësaj duaje është se jo secili që mendon se diçka është të kotë ose e vërtetë patjetër tjetë ashtu. Nuk do me thonë se nëse një njeri mendon se një gjë është e vërtet, ose se një gjë është e kotë, pa tjetë në realitet të këllohu subhanu tala tjetë ashtu. Nuk do me thonë. Ka mundësi që njeri u të mendoj se është në të vërtet, mirë po të këllohu të jetë e kotë. Dhe ka mundësi e kundërta që njeri u të mendoj se një vepër është e kotë, sepse kur mendon se është e kotë nuk e bënë. Mirë po të mendoj, mendjen e ti se kjo vepër është e kotë, atë ka Allahu tjetë ndoshta prej veprave më të mira. Dhe sidomos, ky defekt tek njerëzit do të përhapet para kiametit, ku thot pejgamberi alayhis salam, se para kiametit, ju saddak al-kadhib, o ju kadhib as-sadik, do t'i besohet gënjeshtarit dhe do të përgënjeshtrohet i vërtetit. Po ashtu, para kiametit, disa prej suneteve të pejgamberit alayhis salam do të konsiderohen bidate, dhe disa prej bidateve që janë bidate do të konsiderohen sunete. Para kiametit, dhe këto janë prej shenjave të kiametit, do me thonë. Andaj pas ka mundësi që njeriu të vërtetën të ashe si të kotë ose të kotën si të vërtetë. Për këtë shkak është më rëndësi që ta lusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundsoj që të vërtetën të ashojmë si të vërtetë, të kotën si të kotë. Dobija e dytë që përfitohet nga kjo lutje pejgamberike është se ta shohim të mirën si të mirë dhe të kotën si të kotë nuk mjafton. Pejgamberi alayhis salam u mjaftu duke thonë: O Zot, më mundsoj që ta shoh të mirën si të mirë, të kotën si të kotë. Jo. Po për të mirën tha: Warzuqni ittiba'ah. Më mundsoj që ta pasoj të mirën. Sepse nuk mjafton vetëm ta dish se diçka është e mirë, nëse nuk e pason, kjo dituri madje do të jetë argument kundër teje në ditën e gjykimit. Po ashtu edhe tek e kota. Nuk mjafton që ta dish se është e kotë. Nuk mjafton që ta dish, edhe pse kjo është mirë, pozitive, se nëse jenë të kotë edhe nuk e di se jenë të kotë, kjo është ignorancë dy fish, domethënë. Kjo është pozitive, mirë, po nuk mjafton, asesi nuk mjafton. Patjetër largimi nga e kota, patjetër. Dhe kjo i obligohet besimtarit në çdo moment. Sa që disa prej muslimanve të mëhershëm, të më parë, do të thonë që kanë kalu, kanë thonë kush nuk pendohet çdo sabah dhe çdo akşam është prej zullumqarëve.
Sepse njeriu non-stop është në ndërveprim me gjërat. Non-stop, ose do të bëj mirë, ose do të bëj keq, ose atë mirën do ta mangësoj, nuk e bën si duhet, ose do t'i bëj zullum të njërit, non-stop është në ndërveprim, në ndëraksion me të tjerët, me vetveten dhe me Zotin e ti. Andaj, non-stop duhet jetë në gjendje që ta pranojt të vërtetën dhe të largohet nga e kota. Mirë po, suksesin këtë gjë, dhe me thonë, prej kujt vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj edhe pejgamberi alayhis salam, edhe pse ishte njeriu që më së miri e praktikonte fenë e Allahut dhe që më së miri i çonte në vend urdhrat e Allahut, na mësoi neve që ta bëjmë këtë dua. Se kjo dua pejgamberi alayhis salam nuk e ka bë për atë se ai ka qenë shumë i nevojshëm, po e ka bërë më shumë për t'ja treguar umetit të ti. Edhe pse pa dyshim, edhe pejgamberi alayhiselam është krijesë dhe është i nevojshëm pra për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe pejgamberi alayhiselam në asnjë çast nuk është ndalë së qenuri rob i Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj nëse dikush thotë se ndonjë evlia apo ndonjë njeri mirë arrika një derexhe, kur pastaj s'ka nevojë të bëj vepra të mira, s'ka për atë halal, haram, kjo është gabim. Kjo është gabim. Nuk ka mundësi njeriu në këtë botë të arrijë derexhe që të pavarësohet nga adhurimi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Krejt kjo vëllezër ishte një parathënie, krejt kjo do të thonë ishte një parathënie për vlerën e temës së sodit. Për rëndësinë që e ka tema të cilën do ta shtjellojmë, e ajo është metodologjia e saktë në kuptimin e drejtë të fesë. Si duhet ta kuptojmë drejt fenë? Sepse kjo është me rëndësi. Ne e shohim se shumë prej muslimanëve nuk janë si duhet. Po ka edhe një dukuri tjetër, disa prej muslimanëve që janë udhëzuar kanë dalë prej udhëzimit. Dhe shumë prej muslimanëve të tjerë i armiqësojnë disa muslimanë që mundohen ta praktikojnë fenë pak më mirë. E tash, çka është defekti kryesor i kësaj është mos kuptimi i fesë si duhet. Më thonë defekti që ndron tek kjo të cilën do ta shtjellojmë pra, mos kuptimi i fesë së Allahut subhanahu wa taala ashtu si duhet. Dhe kjo është më rëndësi që njeriu ta kuptojë fenë e Allahut si duhet. Është shumë më rëndësi, sepse përndryshe rrezikon që të jetë në grupin e njerëzve, rrezikon pra që të jetë në grupin e njerëzve për të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, kul hel në nëbbi u kumbi lakësarin e a'mala, thuaj, aty të regoj se cilët njerës janë më të dështuar në veprat e tyre. Aty të regoj se kush prej njerësve është më i dështuari, më i dështruari në veprat e tyre. Sepse njësoj si udhëzimi edhe dështimi ka shkallë, nuk janë krejt njësoj. E më i dështuari kush është, thot, e ledhine dolle saju më fil hajatit dunja. Ata të cilët janë të zhdukur, pra veprat e tyre janë të prishura në këtë botë, u e hum jahsebun, me gjithat, ata mendojnë se janë duke bërë mirë. U e hum jahsebun, e në hum juhsinun e suna. Askush vlezër, dhe këtë mbaj një mend, askush nuk mendojnë se është në rukë të keqe, as jahudiu, as krishteri, as budisti, as kush nuk mendon se është në rrugë të keqe. Gjithë mendojnë se janë duke bërë mirë. Mirë po shumica nuk janë duke bërë mirë. Pse? Sepse natë ideologjinë e vetë bazohen të mendje atyre, nuk bazohen shpallje në Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak edhe të mirën e konsiderojnë të keqe dhe të keqen të mirë. Se ne kemi kriter, e mira nuk është kujtë si ti kujtohet se është e mirë. Po edhe e keqja nuk është kujtë si ti kujtohet së është e keqe. E mirë është ajo që thotë Allah së është e mirë. Ligji mirë është ajo ligjë të cilin Allahu ka thonë së është ligji mirë. E jo ajo ligjë të cilin ne mendojmë së është ligji mirë. Sepse njerëzit ndikohen prej rëthonave, prej... Ju e shifni pra, shumë sende, shumë dukuri, para 50 vjetëve kanë qenë të shia, ata është i bojtë mirë. Do me thonë, ata ndikohen prej rëthonave, nuk janë stabil në këto gjëra. Për këtë shkak nuk ka mundësi që ne ta kuptojmë mirën dhe të keqen vetëm se me anë të shpalljes së Allahut subhanahu wa taala. Dhe ky ders do të jetë pra në këtë drejtim. Do shta është pak më akademik, pak më i thatë,
Mirë po është me rëndësi të kuptohet, inshallah Teala ju do të bëni durim dhe do të përfitojmë të gjithë së bashku. Tash do t'i përmendim gjasht gjëra kryesore, pra që na mundësojnë të kuptojnë fenë Allah subhanu Teala me kuptim të shëndosh. Sepse Allah i lartësuar për çdo gjë në këtë botë ka dhënë sebepet e asaj. Për çdo gjë, Allah subhanu Teala i ka vendosur sebepet e asaj. Kështu është krijimtaria e Allahut subhanahu wa taala. Mos mendoj dikush se Allahu i lartësuar gjërat i lën pa sebeb. Jo, për çdo gjë Allahu ka dhënë sebeb. Po edhe për ta kuptuar fenë si duhet ka sebeb. Allahu ka caktuar këtë gjë. Nuk ka mundësi që njeriu ashtu të vijë, do të thon prej qielli. Duhet mundohet, duhet të merr sebepet e kësaj gjëje. Dhe këto sebepe Allahu subhanahu wa taala na i ka qartësuar në formën më të mirë. Pika e parë që duhet kuptuar pra, për ta kuptuar fenë Allahut subhanahu wa taala si duhet është referenca. Do të thonë qartësimi i referencave dhe respektimi i tyre. Në fenë Allahut subhanahu wa taala ne kemi referenca. Ne kemi gjëra të cilave ju referohemi. Gjëra bazë mbi të cilat ngritet feja jonë. Nuk është feja jonë me epshe ose me hamendje, ose nuk është feja jonë në dorë të ndonjë njeriu, siç është te krishterët tek papa, nëse donë bën halal, nëse donë bën haram. Jo, në fenë Allahut subhanahu wa taala, feja është vetëm dorë të Allahut. Dhe kuptohet në dorë të pejgamberit të tij, i cili e transmeton fenë e Allahut. Andaj referencat tona në fenë janë qarta: Kurani, libri i Zotit dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kto duhet respektuar. Dhe nuk duhet vënë para këtyre as epsh, as dëshir, as mendim të dikujt tjetër. Allahu subhanahu wa taala kur tregon se pse ka ardhur pejgamberi alayhis salam, thot wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Pejgamberi i Allahut ka ardhur që njerëzve t'u mësoj librin dhe urtësinë. Librin dhe urtësinë. Dhe është interesant se këtu Allahu nuk është mjaftuar vetëm me librin. Po ka thënë edhe urtësin, edhe urtësin. Dietarët e tefsirit, ata që e komentojnë Kur'anin, thonë se me urtësi është për qëllim suneti i pejgamberit alayhis salam. Se Allahu e dalloi, pra tha librin dhe urtësin, hikme. Dhe me hikme është për qëllim suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe suneti i pejgamberit është çdo fjalë, çdo vepër, çdo gjendje dhe çdo pëlqim i pejgamberit alayhis salam. Çdo gjë që ka të bëjë me pejgamberin alayhis salam është sunet i tij. Nuk janë sunet vetëm gjërat që janë pëlqyera ti bëjmë. Sepse tek ne e marrin si asgjë. Ah, sunet kjo nuk. Kur thot sunet, do të thon nuk është shumë rëndësi, apo me fjalë tjera, më mirë leje, se e kam një fjalë, praktikimi i sunetit është mirë. Mirë po, lënja e ti është edhe më mirë, dhe me thonë. Pse? Se tash gjendja është ndryshe, tash nuk jetojmë para 14 shekujve, ku ta di qka. Kjo është gabim, dhe me thonë. Të gjitha këto janë gabim. Dhe Allah subhanahu wa taala nuk e kufizoi misionin e pejgamberit të ti vetëm me Kur'anin famlart. Po tha se ka edhe diçka tjetër. E aji është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili e sqaron Kur'anin. Sepse sikur mos ishte suneti, se cili do thonë të jo ka për qëllim këtë, Allahu jo ka për qëllim atë, Allahu nuk e lën njeriu në huti, i sqaron këtë gjëra. Dhe çdo gjë që e ka për qëllim librin e ti, ne ka sqaruar pejgamberi i ti sallallahu aleyhi wa sallam. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala thot, men eta ar rasul fekat eta Allah. Kush e respekton pejgamberin, në realitet e ka respektuar Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka mundësi që në respekt bëjmë dallim mes Allahut dhe pejgamberit të tij. Dhe nuk ka mundësi që pejgamberi i tij të urdhëron diçka që nuk është në përputhje me librin e Allahut subhanahu wa taala. Sepse Allahu e ka dërguar pejgamberin e tij dhe pejgamberi i tij wa ma yantiqu anil hawa, nuk flet prej hamendjes, po është wah, shpallje që vjen prej Allahut dhe ju tregohet njerëzve. Çdo fjalë e pejgamberit alayhis salam është vahi dhe shpallje. Po ashtu këtë gjë, pra bazat e fesë që ne i kemi i ka sqaruar edhe pejgamberi alayhis salam. Ka thënë tarektu fikum shay'in. U komlon dy gjëra. Nëse ju i
pasoni ato nuk do të humbni asnjëherë. Garantoj për pejgamberin alayhiselam, se nëse i respektojmë tamam si duhet të gjërat, nuk do të humbim asnjëherë. E para thot është Kitabullah, libri Allahut. Dhe dyta o sunneti, sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allah subhanahu wa taala na tërhek vërejtjen që mos dalim para Allahut dhe të dërguarit të tij. Mos vendosim ndonjë gjë para vendimit të Allahut subhanahu wa taala dhe të dërguarit të tij, duke thënë la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasulihi. O ju që keni besuar, mos dilni para Allahut dhe pejgamberit të tij. Pejgamberi i tij, nëse nuk e ka bërë një vepër, mos e bëni ju. A ka pas mundësi pejgamberi në kohën e vet bëj tyrbe? Ka pas mundësi. A mos e ka bërë vëlla tyrbe? Atër me çfarë drejtë ti mas 4-500 vjetëve vjen dhe këtu na i mbush xhamiat me tyrbe? Kush ta ka dhënë këtë drejt? Kush ta ka dhënë këtë drejt? Kush ta ka dhënë këtë drejt? Kështu të folim ashiqare direkt. Ose për shembull me vludin, festimin këtë formë ceremoniale i ditëlindjes së pejgamberit alayhiselam, nuk njihet prej pejgamberit alayhiselam vllai dashur. Nuk e ka bërë pejgamberi Allahut. E si ka mundësi që ne dalim tash të bëhemi më frajera, të bëhemi më trima dhe të bëjmë diçka që s'e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është më rëndësi në çdo gjë, në çdo vepër, në çdo gjë. Ktheje vetveten tek pejgamberi alayhis salam. Ai ka bëu, nuk e ka bëu? Pyetja e parë që do ta bësh. Për së cilën vepër? Ai ka bëu pejgamberi? Po. Hec. Mosu frikso. I rahat. Se ka bëu pejgamberi alayhis salam? Leje, se s'ka hajër për asaj. Pejgamberi alayhis salam nuk ka lënë vepër të mirë që duhet bërë pa na e tregu. Kët i sigurt. Dhe nuk ka lënë vepër të keqe që duhet larguar pa na e tregu. Andaj, nëse një vepër as nuk ne ka thonë ta bëjmë, as nuk e ka bërë, nuk ka mundësi të jetë mirë, sepse nuk ka lënë vepër të mirë pa na e treguar. Kjo është e para, pra, respektimi i referencave. Sepse njeriu mund të pretendojë se e ka referencë Kur'anin dhe Sunetin. Mirë, po këto referenca duhet respektuar. Këto referenca duhet t'i respektojmë në realitet. Që kur të vi ndo një liq pre Allahu dhe pejgamberit ti, mos ta refuzoj. Të kemi kujdes dhe mos ta refuzoj. Kjo është gjëja e parë, esenciale për ta kuptu fenë Allahu si duhet. Nuk ka mundësi ndryshe ta kuptojmë. Nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi që ta kuptojmë me traditat që kanë ardhur në këtë vend. Elhamdulillah, Islami ka ardhur këtu. Mirë po, disa, një pjesë e vogël e traditave nuk janë si që duhet. Dhe parardhësit tonë kanë pas arsye se s'kan pas mundësi të mësojnë të vërtetën. Mirë po neve nuk na takon tash në këtë kohë kur kemi hapësirë dhe mundësi që të mësojmë realitetin dhe të vërtetën, të vazhdojmë në atë formë, sepse nuk na e përqet Allah subhanahu wa taala. Nuk ka mundësi që të përmirësohet gjendja jonë, përveç se ashtu siç është përmirësuar gjendja e muslimanëve të parë. Përndryshe s'ka bereqet. Përndryshe nuk ka bereqet. Sepse gjithë folin, ama Allahu lëshon bereqet në persona të caktuar, nuk lëshon bereqet të gjithë. E pse? Sepse nuk është gjatë dhe në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kjo është shumë e rëndësishme, pra, respektimi i referencave. Pika e dytë, mos pa e zgjatë shumë, domethënë, pika e dytë është respektimi i transmetuesve të referencave. Respektimi i atyre që na i kanë prur neve këto referenca. E kam për qëllim shokët e pejgamberit alayhis salam dhe gjeneratat e para të muslimanëve, gjeneratat e selefit. Gjeneratat e selefit. Kjo fjala selef për shumë prej njerëzve është siç thon fshat Spanje, mendojnë se ku me di çka është, ose ndonjë jashtëtoksor. Jo valla. Selef do të thon pejgamberi alayhis salam, shokët e tij dhe tabinët. Edhe Ebu Hanifja hin te kjo fjalë. Kur thon unë selef, edhe Ebu Hanifja hin këtu, do të thon. Mos të mendoj dikush se jemi përballë njëri tjetrit, karshi njëri tjetrit. Jo. Edhe Ebu Hanifja hin te kjo fjalë. Domethën tre gjeneratat e para të muslimanëve, të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lavdruar. E pse duhet të respektuar ato njerëz? Sepse ata na e sollën neve fenë, ata e ndihmuan fenë Allahut. Ata ishin prezent kur zbrit kë ndonjë ajet
për të cilin ne shumë mirë këtu të ullur, mund të themi ma mërë mendja kështu, ma mërë mendja kështu, aja jetë kur ka zbrit, ata kanë qenë prezent, kanë qenë aty. Dhe kuptohet se ata e kuptojnë ma mirë ata jetë. Andaj ne nuk mund të pamvarsohemi prej kuptimit të tyre. Nuk ka mundësi. Për këtë shkak duhet respektuar kuptimi i tyre i fesë. Kuptimi i muslimanëve të parë. Andaj edhe, kur thonë, do me thonë djetarët, ehlu sunne wel gjema, pasuesit e sunetit dhe gjematit, qka është për qëllim me këtë fjallën gjema, gjemat, është për qëllim gjemati i parë, sepse pas atyre muslimanët u bonë 70, 100, ma shumë gjemate, për fatë keqë. Andaj, nuk mund të thua është se është për qëllim gjemati i kësaj kohë, jo, gjemati i parë, gjemati i muslimanëve të parë. Dhe këtë e ka thonë, nuk është fjallë prej meje kjo, kjo është fjallë e pejgamberit a.s. Ju thanë sahabët, e pyetën pejgamberin a.s. i thanë, kush është gjemati? Se pejgamberi a.s. thotë, një grupë prej umetit tim dhe të largohet, dhe me thonë, disa grupe, dhe njëni dhe tjetë në hakë, në vërtetë. Kjo është për qëllim, dhe me thonë, të ardhme. Disa prej shokëve ti e pyetën, kush është ki grupi i vërtetë? Nëse këta tjerët, tamam, po kjo i vërteti, kush është? Tha el gjemar, gjemati. Tamam e tha fjallën gjemar, mirë po, e la me kaqë pejgamberi a.s. Nuk e la me kaqë pejgamberi a.s. E pyetën kush janë ata ja Rasulullah, kanë tha pejgamberi a.s. Ma ene alehi wa ashabi. Gjemati janë ata që dhe tjenë në atë në të cilën jam unë, dhe në atë në të cilën do tjenë shokët e mi. Dhe në atë në të cilën do të jenë shokët e mi. Ky pra është gjemati. Andaj shokët e pejgamberit a.s. duhet respektuar dhe gjithë muslimanët e parë. Sidomos kur është çështja në meselë që ata janë unik, do me thonë janë i gjma, kanë marveshje. Nuk ka mundësi që ne ti kundërshtojmë ata. Allah subhanahu wa taala ju drejtohet shokëve të pejgamberit alayhis salam dhe muslimanëve të parë që kanë qenë prezant me një ajet kuranor, pasi që e përmend devijimin e jehudive dhe ehli kitabit në surën Bekare, pastaj ju thot fa in amanu bimithli ma amantum bihi. Nëse ata besojnë ashtu siç keni besuar ju. Po ju drejtohet muslimanëve të parë, nëse ata besojnë ashtu siç keni besuar ju, faqad ihtadaw. Atëherë ata do të jenë të udhëzuar. Nuk tha vetëm nëse ata besojnë, kishtë mundësia Allah të shprehet nëse ata besojnë, atëherë janë udhëzu. Po tha nëse ata besojnë, ashtu si që keni besu ju. Ju drejtua pra muslimanve të cilve ju zbrit kja jetë. Nëse ata besojnë, ashtu si që keni besuar ju, atëherë do t'jenë të udhëzu. Dhe në ajet tjetër, thot Allah subhanu wa ta'ala, wa me ju shaki kir rasul, min ba'di ma të bejën e leul huda. Kush e kundërshton pejgamberin pasi që ju ka bërë qartë e vërteta? Kush e kundërshton pejgamberin pasi që ju ka bërë qartë e vërteta? Mirë po, e la me kaq, Allah subhanahu wa taala nuk e la. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Dhe kush e pason një rrugë tjetër pos rrugës së besimtarëve? Pos rrugës së besimtarëve. Me këto besimtarë janë për qëllim shokët e pejgamberit alayhis salam, besimtarët që ishin në kohën kur zbrit kjo ajet. Pra, Allah subhanahu wa taala po thot kush e kundërshton pejgamberin dhe ndjek rrugë tjetër pos rrugëve të shokëve, pos rrugës së shokëve të tij, thot do ta lëmë në atë që e ka zgjedhur për vete dhe do ta fusim në zjarr të xhenemit. Kjo tregon se kuptimi jon i fesë duhet të jetë si ka qenë kuptimi i shokëve të pejgamberit alayhis salam. Ne ndalemi aty ku janë ndalë ata. Ne ndalemi aty ku janë ndalë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë gjë e ka kërkuar prej nesh edhe Muhamedi alaihi salatu wasallam. Pejgamberi alaihi salam në shumë hadithe e ka potencuar vlerën e shokëve të tij. Ka thonë alik për shembull njëri prej atyre është hadithi ku pejgamberi alaihi salam thot alikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Pasojnë edhe sunetin tim, po edhe sunetin e katër halifeve të drejtë, e që janë Ebu Bekri, Omeri, Othmani dhe Aliu, radiallahu anhum. Pejgamberi po kërkon që ne ti pasojmë ata, pra ti marim si shembull
në kuptimin e fesë Allah subhanahu wa taala. Po ashtu ka thënë khairul kuruni karni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Ka thënë shekulli më i mirë, njerëzit më të mirë fytyrën e tokës janë ata të shekullit tim, gjenerata ime. Thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Pastaj ata që do të vinë pas dhe pastaj ata që do të vinë pas tyre. E nëse ata kanë qenë më të mirët, atëherë do të thonë se udhëzimi i tyre është më i miri. Dhe kuptimi i tyre i fesë është më i sakti. Dhe kjo nuk është larg mendjes, madje edhe populli thot uji është më i pastër në burim. Uji është më i pastër në burim. Burimi çdo herë është më i pastër, nuk ka mundësi 200-500 km larg burimi të jetë më i pastër se tek vet burimi. Shkaku i tretë për ta kuptuar fenë si duhet, vëllezër, do të thonë vepra e tretë që ne duhet ta bëjmë për ta kuptuar fenë Allahut si duhet është që ta lutim Allahun subhanahu wa taala të na mësoj ta kuptojmë fenë. Sepse kjo është sukses që vjen prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo lutja drejtuar Allahut të lartësuar që ne ta kuptojmë fenë dhe mos të devijojmë prej fesë është sunet i pejgamberëve, gjithë pejgamberëve. I të gjithë pejgamberëve. Lexoni ajetet kuranore. Ibrahimi alayhis salam. Ibrahimi a.s. imami i tauhidit, imami i monoteizmit, imami i adhurimit të Allahut të vetëm, ka thonë, u e gjnubni, u e benije e nabu dhe lasnam, o Zot, mu edhe bitemim, largo prej adhurimit të idhujve, prej adhurimit të idhujve, më largo prej adhurimit të idhujve. Ibrahimi është lutë me këtë dua, e qka na pengon neve që ta lutim Allahut, na mundsoj ta kuptoj fenë. Çdo herë, për shembull, për ndonjë çështje që ty duket se disa muslimanë që kanë kështu, disa ashtu dhe ka shkatuar buti në kokën tënde, lutë Allahun, vëllai, lutë Allahun. O Allah, më mëso që ta di se cila është e saktë, cila është më afër tek ti, cilën prej këtyre ti e don më shumë. Lutë Allahun e lartësuar, sepse Allahu vetë kërkon këtë prej nesh. Thotë Allahu i lartësuar në një hadith kutsi: Ja ibadi, kullukum dalun illa men hedejtu, o ju robrit e mi, të gjithë ju jeni të devijuar, të gjithë ju jeni ndalelet, përveç ati që unë e udhëzoj, po thotë Allahu subhanahu wa taala, festehduni ehdikum, andaj kërkoni që t'ju udhëzoj, kërkoni prej meje që t'ju udhëzoj. Allahu po t'lut, po kërkon prej teje, se gabim shprehje, falni, Allahu po kërkon prej teje që ti ta lusësh atë, do më thotë, të t'udhëzoj. E çka don më shumë vllai ndarshëm? Çka don më shumë që Allahu të bëj për krijesat e tij? Librin e ka zbrit, ja ka sqaruar të vërtetën edhe po kërkon prej tyre që ta lutin ti udhëzoj. E pastaj nëse ata nuk udhëzohen, siç është fundi i këtij hadithi kutsi, thot Allahu në fund thot e kush gjen keq, kush gjen keq mos ta fajsoj askënd përveç vetvetes së tij. Sa askush tjetër nuk i ka faj. Dhe këtë na e ka bëu farz neve Allahu subhanahu wa taala që ta lexojmë secilin recitat. Ihdina sirata al-mustaqim, na udhëzon rrugën e drejtë. Kjo është lutje që ne e bëjmë tek Allahu subhanahu wa taala që të na mundsojë të jemi rrugën e drejtë, ta kuptojmë fenë e tij ashtu siç duhet, ta kuptojmë fenë e tij ashtu siç duhet. Dhe kjo është më rëndësi, vëllezër, vallahi është më rëndësi. Kuptimi i fesë duhet është më rëndësi. Sepse shumë prej njerëzve nga mos kuptimi i fesë i kanë përzi, i kanë dallëshit meselet. Shumica e muslimanëve, nëse i thu urdhro ha mish deri nuk han, thotë jo mish deri, se bëhen na shka. Mirë po, shumica prej tyre e kanë lënë namazin, se falin namazin. Pse ka ardhur kjo? A lënia e namazit është më mëkat i madh se hëngra e mishit derit? Edhe mishi i derit është prej mëkateve të mëdha. Mirë po, lënia e namazit është më mëkat i madh. Lënia e namazit është më mëkat i madh se pirja e alkoolit, se bërja e zinas, se të gjitha mëkatet e tjera të mëdha. Lënia e namazit është më e madhe se kjo. E pse njerëzit janë të shkujdesur ndaj kësaj? Sepse nuk e kuptojnë fenë e Allahut si duhet. Nuk e dinë se çka është kështu dhe çka është ashtu në fenë e Allahut. Ose nga ana tjetër, shumë prej mëkatarëve cilëve u bashkuar 10-15 vjet, 20 vjet, gjytur mëkate.
e kanë humbë shpresën në mëshirën e Allahut. Sepse nuk e kuptojnë fenë Allahut si duhet. I ka ardhë shejtani dhe i ka thonë s'ta falë ma ti Allahut. Edhe ju ka mbush media sa i qatë shumë ka hinë më kate, sa që ma nuk ka mundësi që t'ja falë Allah subhanët ala. Kjo nuk është e vërtetë, vla, kjo është kuptimi gabuar i fesë të Allahut. Allahu kërkon që t'pendohësh, pa marë parasysh e kaluara, ti përmisoj vetën tash, pendohu dhe përmisoj e t'ardhme. Kjo kërkohet prej teje. Pendohu, pa marë parasysh shfar prapavi e ke, shfar më katesh, sa gabimet mdhaje e ke bo, pendohu. Ama kjo vjen prej kuptimit fes, kjo vjen prej kuptimit fes. Për shembull, në botën arabe ku pak më mire kuptojnë fen, edhe pse e shef se, do me thonë, në pamje është katastrofë, dhe dalohet se i ka shumë mëkate. Ama kur vjen koha e namazit e shef në xhami. Kur vjen koha e namazit e shef në xhami. Si që ka ndodhë një rast me Imam Ahmedin, rahimahullah, e ka po një njërë, Imam Ahmedi duke vjetë. Dhe të njëti njërë kur vjen koha e namazit e shef në xhami. Pastaj kur e sos namazin i thot, o ti njëri, edhe vjetë edhe në xhami. Nuk, po e kundërshton vetë vetën, do me thonë. Ama qka i thot e njëri Imam Ahmedi? I thot, o Imam Ahmed, shumë dyjer me smeje dhe Allahu t'i kom shetë. Shumë dirë që janë mesmeje dhe Allah dhe mshirë së Allah t'i kom shirë. Të me thonë, plët më ka të kam. Ama deshta që dera në namazin të Allah t'i kom. Deshta që musta mshirë edhe këtë dera. Kuptimi i fejës, a, prej një njeriu që vjedhë. Mirë po e ka kuptu fejën. E ka kuptu fejën. Nuk do me thonë se je i zhytur deri në mes tash zhytesh komplet. Jo, vëlla, mundohu, kadale krejt do t'i lash. Kur vjen koha e haxhit për me shku në haxh, njëti njeri e shefi Imam Ahmedit kapur për qabën dhe duke thonë, o Zot, jam pendu, o Zot, i kam lënë këtë mëkat e tjera. Edhe thot Imam Ahmedit fjallën e ti, thot, subhanallah, e la një derë qelë mes ti edhe Allahut, një derë e la qelë, edhe Allahu nga mshira e ti, ja hapi këtë djetë tjera. Kjo vjen nga kuptimi i drejt i fesë të Allahut. Kjo vjen nga kuptimi i drejt. Për këtë shka kjo meselë është më rëndësi të madhe. Kjo meselë është më rëndësi të madhe. Vepra e katërt që në ndihmon që të kuptoj fenë Allahut si duhet është që të hjekim prangat e fanatizmit dhe ekstremizmit për njerës. Lënja e ekstremizmit për njerës, kush do qofshin, përveç pejgamberit alayhis salam. Sepse nuk ka njeri të pagabueshëm në çështjet e fesë, as kush përveç pejgamberit Allahut. Të gjithë njerëzit e tjerë ka mundësi të gabojnë. Të gjithë njerëzit e tjerë mund të gabojnë, disa më pak e disa më shumë, ama të pagabueshëm nuk ka përveç pejgamberit alayhis salam. Andaj nuk duhet që të jemi fanatik për askën përveç se për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo secili sipas përgjegjësisë së tij. Mos mendoj dikush se un kërkoj tash prej këtij xhamatit që të hinë ta studiojnë fenë, ta kuptojnë çdo gjë. Jo, secili sipas përgjegjësisë së tij. Dhe secilit që i bëhet e qartë se një vepër të cilën e bën është në kundërshtim me sunetin e pejgamberit alaihi wasallam, duhet që ta lajë atë vepër. Se cilit që i bëhet e qartë, se cilit si pas mundësis vetë. Nuk kërkojmë për gjithve të bëhen alima, djetarë, studiues, jo, mirë por në momentin që ty të vjene vërteta, duhet të pasosh. Pa marë parasysh se kush prej njerëzve që ka thotë, dhe kuptohet se o gjallarët janë më të obliguar me këtë qështje. O gjallarët janë më të obliguar, sepse kanë mundësi më shumë, e din gjuën arabe, mund të lexojnë të shofin realitetin. Pastaj se cilit si pas mundësis të vetë, duhet që mos të jetë fanatik për askën, përveç se për pejgamberin alayhis salam. Dhe ne kur themi kështu, dikush mendon se kjo do të thotë që mos i respektojmë të tjerët. Asesi, ne udhu billah, imamat e katër mëdhedheve, Ebu Hanifja, Shafiu, Maliku, Ahmedi, këta e njerës të mdhejt umetit islam, a i cili nuk i respekton, problem që është një ati. Ama, jo edhe ti shëndrëshin për nga mërë, njërës janë, pra përsëri njërës janë. Jo ti ngrishin dërejgjën e pejgamberit,
si thuhet të ne, si rast, si Barcelet, do më thonë, e kanë pyetur njonin, kanë e donë më shumë, a Peygamberin a.s. a Ebu Hanifën. Edhe ki i thotë, vallaj, ke zonë ngusht. Së mundet me të zonë ngusht njeri, u thotë. Pa marë pa, nëse thu se e donë Peygamberin, nuk do më thonë se e kishajtë Ebu Hanifën, u thotë. A është e qartë meselje. Nuk do me thonë se kur ne themi nuk duhet bomi fanatik se po e shojmë, jo, e respektojmë, vallaj. Ku është ajo e mirë që krejt ata që pretendojnë se janë hanefit jenë si Ebu Hanifja? Ku është ajo e mirë? Ku është ajo e mirë? Mirë po, se cili prapë si pas mundësive, kur ti qartësohet e vërteta e pason sunetin e Peygamberit alayhiselam. Dhe kjo është fjala e katër imamave. Kështu kanë thonë katër imamat. Kështu ka thonë katër imamat, Ebu Hanifja ka thonë, kështu ka thonë me thebi jemë është suneti për Peygamberit alayhiselam. Ebu Hanifja ka thonë, me thebi jemë, atë një të adini kusho me thebi jemë, ka thonë suneti për Peygamberit alayhiselam. Hadithi për Peygamberit alayhiselam. Hadithi për Peygamberit alayhiselam është me thebi jemë. Ebu Hanifja ka thonë, Shafiu ka thonë, nëse unë e thonë një fjallë që nuk është si pas sunetit për Peygamberit alayhiselam, kape një fjallën teme edhe plaseni për muri. Kështu ka thonë Shafiu. Vetë ata na kanë urdhëruar që ne të jemi të tillë. Vetë ata na kanë urdhëruar që ne të jemi të tillë. Madje një rast është interesant, i ka ndodhur Imam Shafiut, ka qenë xhami, edhe njëri i ka ardhur e ka pyet për një meselë. I ka thonë, o imam, çka mendon për këtë meselë? Imam Shafiu i thotë, Peygamberi alayhiselam ka thonë kështu. Edhe ai thotë, tamam, po ti çka mendon? Ai thotë, ti apo duk në unë se jam në kishë, a në sinagogë, a përshe se kam të një kryqë varët, Shafiu o nervozu. I ka thonë, unë po thonë, ka thonë, pe Ameri ti këmë thutë që ka thuti. Ku eksiston kjo? Vetë imam Shafiu. Abdullah ibn Abbasin, kohën e sahabëve, kur ka ardhë meselja për disa çështje, i ka thonë Abdullah ibn Abbasit, Abdullah ibn Abbasit ka kalzu hadithe. I ka thonë, po Ebu Bekrin me një meselje me ndonë ndryshe. Dhe kjo ndodhë, dhe njën i pisafe, një hadith nuk i kam rrit. Kjo ndodhë, arsjetohet, nuk është diçka e madhe. Ska qenë në atë moment me Peygamberin, nuk e ka dëgju, nuk e ka ditë, vla. Arsjetohet. Mirë po, qëndrimi i Banabasit në këtë rast. I ka thonë, unë po thonë, ka thonë Peygamberi, ju po më thonë, i ka thonë Ebu Bekri Omeri, frikohem se do të nëzpresin gurës prej qieli. Kjo çka do me thonë, kjo do me thonë se nuk duhet ta bëjmë të shenjtë asnjë njeri përveç Peygamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo nuk do me thonë se nuk duhet respektohen të tjerët. Të gjithi respektojmë, Allahu i shpërbleft. Mirë po, në momentin që na bëhet e qartë se ndo njeri prej tyre në një çështje caktuar, se këtë ta dini se në mbi 95% çështjeve, apo ma shumë, gjithë janë një. Mirë po, ne për fatë keqë i shohim vetëm çështje ku kemi divergjenca, do më thonë. Muslimanët kur hinë xhami, të gjithë drejtohen ka kibla, të gjithë sabahin farzin e falin dy rekat, dy sunet e para, gjithë e falin drekën katër rekat, gjithë drejtohen ka kibla, gjithë bin ruku, gjithë bin sejde, gjithë japin selam, gjithë ka 100 gjëra që janë përbashkë këta, ne gjejmë një gjë ku nuk janë gjithë njësoj edhe e zmadhojmë edhe e bëjmë shkak për luft. 100 gjëra i kemi të përbashkëta. Të njëna gjë, dikush i qanë dur, dikush si qanë dur, punë e madhe. Pse këtë e zmadhojmë e këto 100 përbashkëta t'i harrojmë? Kjo është gabim. Duhet t'jemi pra, edhe kjo është prej kuptimit fesë, edhe kjo është prej kuptimit të sakt të fesë, që t'u adish prioritetit, gjërave prioritetit, dhe thonë. Ta dish se ku ka hapsir për një gjë të tillë dhe ku nuk ka hapsir për një gjë të tillë. Për këtë shkak, në Kur'anin famlart, Allahu i lartësuar nuk na ka urdhëruar që ta pasojmë dikën tjetër përveç Peygamberit alayhiselam në mënyrë konkrete. Ka thonë respektoni dietarët në përgjithësi. Mirë po nuk e ka përmend asnjë dietar me emër në veçanti. As Peygamberi alayhiselam e as Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak do të thonë, në këtë aspekt nuk duhet bëhemi fanatik. Dikush i pëlqen mendimi i Ebu Hanifes, mendon se është tamam, u bë Allah, mos u bën fanatik. Pse ta shohësh atë mendimin e atij dietari tjetër? Mos u bën fanatik.
në këtë aspekt. Edhe pse ty duket ashtu, ndoshta ai ka studiu pak më shumë se ti, ndoshta ai din më shumë se ti. Nuk o çudi, ndoshta këto hoxhallarë të ri kanë pas më shumë libra para duarve. Ku e din ti, ndoshta. Andaj mos të hapim frontet të panevojshme. Mos të hapim frontet të panevojshme, po ta kuptojmë fenë si duhet dhe ta arsjetojmë njëri tjetëri. Gjëja e pesë dhe para fundit është që ta kuptojmë fenë si një tërsi. Ta kuptojmë fenë Allahut Subhanu Teala si një tërsi. Feja është një tërsi e madhe, nuk është vetëm disa gjëra caktuara dhe kështu duhet ta kuptojmë. Dhe duhet që ti pranojmë të gjithë argumentet fetare, të gjitha jetet dhe të gjithë hadithet. Dhe ta kuptojmë si një tërsi, mos t'i japim rëndësi vetëm kësaj dhe t'i lëm shumë e shumë gjëra tjera, dhe mos t'i japim rëndësi vetëm kësaj dhe t'i lëm shumë e shumë gjëra tjera. Në këtë drejtim, disa që për shembull praktikojnë disa sunete pak më shumë të pejgamberit alayhis salam, të cilat mund të jenë disa janë vaxhib, disa kryesorja, ai që praktikon më shumë. Mos mendoj se tash komplet feja është tek ai. Dhe se duhet bëhet mendje madh dhe cilët keq ta humb moralin ndaj të tjerëve, sepse atëherë dhaj gabon. Dhaj gabon. Ka mundësi dikush që nuk e praktikon një sunet të kollot jetë më i mirë se ti. Andaj nuk duhet bërë mendje madh. Se sunetet nuk janë vetëm pamje e dukshme, ato janë me rëndësi mirë, por nuk janë vetëm ato. Ka sunetet tjera, ka namaznate, ka agjerim na file, ka lënje e gibetit, ka, do më thonë, morali i mirë, sadakaja, bamirësia ndaj të tjerëve. Krejt këto janë veprat sunetet ka merit e lesera, veprat mira. Andaj nëse në pamje ndë njëherë ti e pak në pozitë matë mirë, mos u bënë me ndje madhë ndaj të tjetërit, sepse nuk e di se ajtë sa veprat fshehta i ka. Dhe feja është një tërsi e madhe. Kështu duhet ta kuptojmë fenë. Nuk duhet ta kufizojmë fenë në gjërat të caktuara, se feja është shumë e madhe. Feja ka shumë gjëra, ka shumë gjëra. Tu ka edhe diçka, do të thonë, kam përgatit edhe muhabet pak ma akademik në trast mirë, po për arsye të kohës, po i bijem shkurtimisht. Dhe gjëja e gjashtë që duhet bërë dhe fundit është që logjikës, mendjes cilën na ka dhënë Allahu Subhanahu Teala, t'ja japim vendin e vet. Sepse për fat keq shumë prej njerëzve cilët janë larguar nga kuptimi i drejtë i fesë, shkaku është se logjikës, mendjes së tyre, i kanë dhënë përparësi para tekstit fesë Allahut Subhanahu Teala, para Kuranit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë do ta marr një shembull kështu që të kuptohet më mirë kjo meselë. Logjika i përngjan syve. Logjika është si sy. Syt janë shumë më rëndësi. Mirë po, shpallja Allahut është drita. Shpallja Allahut është drita. Nëse nuk ka drejtësi, nuk shef kur gjo. Edhe pse është aty, nuk shef asgjë. Edhe logjika e njeriut, nëse nuk shkon me shpalljen, është logjik e sëmur, nuk është logjik e shëndosh. Logjika duhet vihet në përdorim të kuptimit të shpalljes, të teksteve, e jo për ta kundërshtuar shpalljen. Po ja u jap një shembull konkret edhe me këtë po e përfundoj insha Allahu Teala. Në lidhje me atë se fukaratë dhe xhenetlit, kush do të hyjë më para në xhenet, ka dy hadithe. Pejgamberi alayhis salam në njërin prej haditheve ka thonë, fukaratë do të hyjnë në xhenet para pasanikëve 500 vjet. Në një hadith tjetër ka thonë 80 vjet. E tash nëse njeriu ka logjikë të sëmur, thotë me njëherë pozicionohet në sulm, karshi tekstit. Thot këtu po thot 500, këtu po thot 80. Problem. Ama nëse e ka logjikën e shëndosh, ja nënshtron tekstit dhe mundohet ta kuptoj. Dhe bie në përfundim se pasanikat nuk janë krejt një shkallë, po edhe fukarat nuk janë krejt një shkallë. Për këtë shkak, kur kanë ardhur te ky shembull konkret, dietarët kanë thonë pasaniku më i madh edhe fukaraja më i vogël, distanca mes tyre është 500 vjet. Ndërsa pasaniku më i vogël, edhe fukaraja që ka qenë gjendjen më të mirë, distanca mes tyre është 80 vjet.
Edhe kështu, pra, kjo është logjikë e shëndosh, vëlla. Nuk është logjikë e shëndosh ta kundërshtosh tekstin dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam. Kjo është një shembull konkret, pra, shembujt për këtë janë të shumtë. Kjo është pika e fundit, pra, që logjika jonë ti nënshtrohet tekstit, e jo tjetër gjykuese mbi tekstin. Sepse në momentin që do ta ndriçojmë me dritën tekstit, do ta kuptojmë realitetin ashtu siç duhet, siç është rasti në këtë hadith. Ku dietarët të cilët kishin logjik shëndosh, thanë se kështu kuptohen këto dy hadithe. I pasuri më i madh dhe fukaraja më i vogël kanë distancë më të madhe. I pasuri më i vogël dhe fukaraja gjendje më të mirë kanë distancë më të shkurtë, sepse njerëzit janë shkallë-shkallë, nuk janë të gjithë njësoj. Me kaq po përfundoj, elus Allahun subhanahu wa taala që të ndahemi nga ky mexhlis me mëkate të falura dhe me dobi të përfituara. Allah subhanahu wa taala ju shpërbleft të gjithëve dhe na bëf dobi neve që e kemi thonë të fjalë dhe të gjithë atyre që do t'i dëgjojnë. O sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.